Shikoni çfarë ndodh nëse e largoni borën me zjarr. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Dikush vendosi që ta largoj borën me zjarr, dhe ky është rezultati. History është destinacioni kryesor amerikan, i cili transmetohet në mediet e huaja për të vlerësuar me çmime të ndryshme seritë origjinale të specialiteteve që lidhin shikuesit apo publikun me njohuritë në mënyrë informative dhe zbavitse në të gjitha mënyrat e mundshme. Ndërkaq në një nga edicionet u pa se si dikush kishte vendosur të hiqte borën me zjarr, sigurisht që kjo nuk është parë ndonjëherë më parë.